në qendër të qytetit të Durrësit, por pa rrugë. Është kjo gjendja e cila mund të përshkruaj rrugën tytësore pas stadiumit të qytetit të Durrësit, e mbushur në të gjithë territorin e saj me gropa dhe puseta të hapura në anë të saj, rruga lë shumë për të dëshiruar. Puseta të hapura në anë të tyre, mungesë të theksuar sinjalistike dhe ujra që rrjedhin rrjedhshëm në të gjithë territorin. Është kjo panorama që shfaqet në shumë rrugë dytësore të qytetit të Durrësit. Shumë pranë qendrës e qytetit bregdetar, por dhe në periferi, situata duke thuajse e njëjtë. Shumë prej rrugëve dytësore paraqesin të njëjtën panoramë. Me kamerën tonë jemi ndalur sot pas stadiumit të qytetit, ku e para rrugë pas ti, pamjet e të cilës nuk ka nevojë për koment. Panorët ankohen se si në dimër dhe në verë, problematikat këtu mbeten të njëjta. Ujë, balta dhe pluri, shoqëron të përditshmen e tyre, sa po dalin nga shtëpit. Shqipe shkujt, rrugët janë top. Shqipe, gropa, ujë të rrjedhën sa dush, rrjedhë ujët i atje, matan, i këtë tëra këshu, top. Bëhet pëngjes për ju si këmësor që kaloni këtu? Në si zbënë. Bëhë, lagën pucët, lagën qarapët. Dërsa ndodhesh në njërën për këtyre rrugëve, kupton se këtu janë të largëta projektit për hapësira publike të ndriçuara dhe të qërbëruara.